Nuk ka punë. Është kjo fjalia më e famshme në ditët e sotme në vendin tonë. Shumica e qytetarëve shqiptar qahen se nuk kanë një vend pune dhe se nuk kanë ku të ushtrojnë profesionin e tyre. Por çfarë ndodh në të vërtetë? Drejtori i programeve dhe integrimit të tregut të punës, Erin Bejko, në një intervistë për Channel One, tregon se në të vërtetë ka vende të lira pune dhe ekzistojnë edhe programe të posaçme për nxitjen e punësimit. Kemi program për firmat nevojë që përfshin firmat trafikuara, firmat divorcuara, vajzat nana, vajzat që vijnë nga komuniteti rom. Sigurisht kemi edhe një program i cili mbështet njerëzit në nevojë. Kemi program për të rinjt, ata që mbarojnë shkollën e lartë dhe gjenden dhe përballen me tregun e punës gjithmonë me të njëjtën fjali klasike që s'ka eksperiencë, më duhet eksperiencë etj etj. Gjithashtu kemi edhe një program për studentët. Ata zgjedhin që për një periudhë 3 deri në 6 muajore të bëjnë një praktikë profesionale në profesionin e tyre. Gjithashtu zoti Bejko tregon se në lidhje me këtë fenomen ka edhe një fond prej 2.7 milion dollar, ku një rol tepër të rëndësishëm kanë bizneset. Prioritetu jepet studentëve dhe sipas tij deri tani kemi rezultate shumë optimiste. Rezultatet këtij viti janë optimiste. Deri tani janë punësuar që të jemi saktë fare 3072 persona, sigurisht jo vetëm Tiranë, por në gjithë vendin, dhe janë atashuar pranë subjekteve prestigjioze, si që janë telefonia celulare, kompanitë të telekomunikacionit, etj. Etj. Mbi 500 student për praktika profesionale, të cila subvencionohen nga ne. Ajo që ne ju ofrojmë është në bashkëpunim me zyrat e punës, të gjejnë nga listat e punëkuesve të papunë njerëz të cilët ju duan për të futur në punën e tyre. Por me sa duket qytetarët nuk kanë nevojë për punë. Dhe fjalia nuk ka punë është bërë thjesht një jargon, sepse aktualisht financiare, të gjithë pretendojmë të bëjmë karrierë. Ndërtim i punësuar. Ata të gjithë në fakt të vrapojnë për në punë. Pa punë sa duhet gjithë popullit të punojë.